Zbret i pari për t'i hapë rrug atyre që i ktheu në vendlindje. Kështu shefi qeverisë shqiptare Edi Rama po e finalizon operacionin e riadhësimit të 14 fëmijëve dhe 5 grave nga kampi Al-Hovel në Liban. Pas arritjes me aeroplanin nga Beiruti, ky e çmoi lart kontributin e dy njerëzve për finalizimin e këtij plani. Fal ndihmës së posaçme nga konsulli i Ynderit në Liban, zoti Mark Rab dhe generali Abbas. Roma rikujtoi se kjo ishte një sipërmarrje me rrezik. Pra është vërtet një situatë ferri, kështu që të gjitha këto e bëjnë në operacionin shumë kompleks. Dhe si që tha sot generali në mëngjes, në të gëdhirë, ka pasur vërtet rrezik edhe për jetën e personat për shqirë operacion. A ju zotua se do të vazhdoj riadhëcimi nga kombi Farm Catch me të gjitha mekanizmat e shtetit, por e pranoj se dy persona refuzuan këndim. Penjë brënda kampë, e persona që nuk shëputën dot, që kanë frikë, që frikën e kanë bazuar në faktin se gjithë me shëputjes mund të ju marrin jetën, që që në djenin ton janë dy persona që kanë refuzuar. Të gjithë të kthyerit të së dielës do qëndrojnë në Durrës në karantinë për ekzaminimet mjekësore dhe psikologjike.